Konkrete direkt në deklarata janë gjithmonë sa për i përket dialogut Kosovë-Serbi. I tjil ishte edhe njeri dërguar i speciali shtetëve të bashkuarat Amerikës për Balkanin për endimor. Gabriel Escobar në një intervjist për agjensin e lajmeve Mina ka deklaruar se marveshja rritu në Bruxelles dhe ajo në orë janë të lichme në gjdo mënyr. Si pas ti, zbatimi ploti tyre do të ndimoj rajonin të shërëj konfliktin më përqarës të ngrirë në Balkan që nga vitin 1999. I will tell you that process Æzda është dashur shumë gozim politik nga presidenti Vucic dhe kryeministri Kurti për të arritur atë marveshje, dhe me shra fjalla është një obligim ligjeresht i detyrueshëm. Dhe gjë njerës që thunë se nuk ka kanë nënshkruar dhe për këtë arsye nuk është e lishme, është e lishme në gjdo me njërë. Eskobar nuk ka unë burastin që dhe njerë, tuari kujtoj institucioneve Kosovare se themelimi asociacionit nuk është asgjë, më pak se detyrim. From... Nga palë serbe ka disa elemente që duhet të përcaktohen në aspektin e njëurisë, si patent shoferve targave, letër njoftimi dhe disa gjëra të tjera. Dhe nga Kosova pritet që ta bëjnë asociacionin e komunave serbe. Më falni, nuk është prishmëri, është detyrim dhe kështon ne duam të shohim se procesi po jepën sa më shpejt që të jetë e mundur. Nuk ka ndonjë arsye pse nuk mund ta përfundojnë atë deri në fund të verës. Gabriel Escobar gjatë ditës e djeshme që në Maltëzi, ku mori pjesë në ceremoninë e betimit të presidentit të rritë të këti vendi, Jakov Milatovic.